14 vjeçare u plagos këtë të martë në Ksamil, teksa ishte duke lundruar me një jet ski. Emitura që kishte shkuar për pushime në këtë zonë, ishte pasagjere në mjetin lundrues që drejtohej nga vllai i saj 20 vjeçar. Por gjatë lundrimit ai humbi kontrollin, kjo për shkak edhe të dallgëve në det. Si pasojë e rrëzimit në ujë, u dëmtua e motra e 20 vjeçarit, e cila pasi u nxorr në breg, u dërguar me urgjencë drejt spitalit të Sarandës. E më pas drejt atij të traumës në Tiranë për ndihmë mjekësore, më të specializuar. Mësohet se emitura ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë mjeti lundrues u dërgua drejt portit të Sarandës për verifikime të mëtejshme nga ana e uniformave blu, po ashtu për rastin po vijojnë hetimet me qëllim zbardhjen e plot të kësaj ngjarjeje.